Po shkondrit përfundimit të rikonstruksioni banesave sociale në qytetin e Leskovikut, nga i godin e rënuar e ishtë qerë dhe së vjetër, së shpeti ajo do të mirëpres 8 familje të reja. Kryetari Bashkisë Kolonjë Erion Isaj shprehet se këto do të jenë familje në nevojë dhe se përzgjedhja do të bëhet në bazë të kritereve që do të vendosen, por mbi të gjitha, duke u bazuar në gjendjen e familjes. Puna deri tani ka vijuar me ritme të shpejta. Cerja e vjetër e qytetit nga i godin, ngrehin, karakatin, e shkatruar, përfundon në fillim të majit në një blok apartamentesh, konkretisht dalin 8 apartamente të besoj që janë apartamentet me kushtet më të mira në gjithë Leskovikun. Do të jetë një ndihmë për banorët që nuk kanë një strehë për të strehuar aty. Ende nuk janë përzgjedhur, do të jetë një konkurim publik me kritere me një komision strehimi nga Këshilli Bashkiak i Qytetit, është një procedurë që e tejkalon dhe kryetarin e bashkisë, ku sigurisht do të prevalojnë të ardhurat ekonomike, mospasjen e një prone të vërtetuar nga një dokument hipotekor që nuk kanë pasur dhe nuk kanë një pronë, pra gjithë ato kriteret që kanë dhe parashikon ligji i strehimit dhe këtë ka të bërë të qartë ligji. Tek kjo godin, çdo gjë është bërë e re, ndarja e dhomave për të pushtatur për apartamente normale, dyer, dritare, shtrim me pllaka, si dhe çatia e gjitha e re dhe me termoizolim, ndërsa u bori jashtëm do të jetë një ambient shplodhës.